Të nderuar teleshikues, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë edicion lajmesh në Radio Televizionin Adrianet. Dita nisë të zgjasë dhe bashkë me të shtohet edhe numri i të apasionuarve pas detit dhe natyrës. Durrësi, një qytet tipik mesdhetar me det, natyrë dhe klim miqësore, është edhe një vend i përshtatshëm për ata që merren me gjuetin amatore të peshkut. Materiali në vijim na një me dy të rinj dursak, të cilët pasionin fëminor të peshkimit nuk e braktisën kurrë. Ndonë se kanë qenë edhe në emigracion i ashtë vendit, ata përsëri kthehen në Durrës me pasionin për detin dhe peshkimin. Peshkimi amator është jo vetëm një pasion, por edhe mundësi reale për të arratisur nga zhurmat, pluhuri dhe stresi i qytetit. Kjo lloj gjuetie veç kënaqësisë dhe kapurit peshk, të ofron edhe ajrin e pastër e gjithashtu një panoramë të mrekullueshme në çdo orë të ditës që nga lindja e diellit, mesdita, perëndimi apo dhe mbrëmja. Për fat të mirë, Durrësit e jep mundësinë të merresh me këtë lloj sporti, sidomos në zonën e shëtitorës bregdetare deri në Currila, ku batllat janë një habitat i preferuar për shumë lloj peshqish. Gjuetia amatore në të shumtën e rasteve është një pasion i hershëm fëminor, i cili jo vetëm që nuk zbehet me kalimin e viteve, por përkundrazi, bëhet akoma dhe më i fortë. Këta të rinj, grepat e parë të peshkimit i kanë hedhur në Durrës sikur ishin fëmijë, për të mos u ndarë më kurrë nga ky pasion i hershëm. Për sa orë po gjuani për peshk? Kemi këtu rreth gjysë ore që gjojmë toja, kemi dalë me shoqërinë me gjëra toja, por qefur të kaloj kohën më shumë. A ka rezultat peshkimi këtu në Durrës pranë Currilave? Rezultat ka, po të rrish më shumë kohë, kurse ne më shumë për të kaloj kohën vim këtu. Sa është kohë e bukur sot, kemi dalë shumë në plazh. Marrim edhe çik rreze, si thosh. Kjo është e gjitha. Kemi afërsisht rreth 2 orë domethënë, edhe po gjojmë për sport. Por si shikon, domethënë nuk deri tani s'kemi kap gjë, domethënë. Kur imagjinoj para 5 vjetësh, mushim një qese, tani s'bëhet fjalë fare, domethënë. Shumë dobët, nuk peshku, domethënë, nuk mund të kapet. Muaj të dimrit janë të varfër dhe me ardhen dhe me ngrohen e ujërave afrohet peshku më shumë si mendoni. Besoj se janë shumë të varfër. Gradualisht afrohet, domethënë duhet ngroh koha, por deri tani domethënë është shumë i varfër. Që një person të merret me peshkim amator, çfarë buxheti duhet të ketë? Për të qenë më konkret, sa kushtojnë krimbat për një ditë peshkim dhe sa kushton një kalam si ky? Do të thënë kalamin unë e kam marrë në Itali, domethënë, por krimbat një qese vogël kushton 200 lekë lira, domethënë. Për 200 lekë lira. Po ne nuk e ngjyjmë më shumë për sport, dhe nuk arrita kuptoj domethënë shpenzimet, domethënë më shumë gjy për me kalu kohën e lirë, domethënë, jo për çuar në pesh në shtëpi, ku dëgjon. Tani që dita nisë të zgjas, janë të shumë të apasionuarit e këtij sporti, i cili vërtet nuk njeh mosh. Orët e zgjatura të pritjes me filispajin në dorë harrohen në çast, kur në grep bie ndonjë peshk i cili veç kënaqësisë së madhe të fal edhe emocionet paharruara. Në nënshkrim i kontratave afatgjata për shitjen e gazit natyror në tregun evropian ka sheshuar edhe pengesën e fundit për fillimin e ndërtimit të gazsjellësit TAP. Ndërtimi i tij mund të nisë që në qershor të këtij viti. Në Baku të Azerbajxhanit, ministrat e energjisë të vendeve pjesëmarrëse në projekt, duke përfshirë këtu edhe vendin ton, janë takuar për të diskutuar detajet teknike të projektit dhe fazat e zbatimit të tij. Ndërtimi i gazsjellësit do të kërkojë një fond të përgjithshëm prej më shumë se 4 miliard dollarësh, nga të cilat afro 1 miliard do të investohet në vendin ton. Punimet e para për ndërtimin e gazsjellësit Transadriatic Pipeline mund të nisin që në qershor të këtij viti, ndërkohë që viti i ardhshëm do të jetë viti i punës intensive. Ky zhvillim i ri është bërë i ditur gjatë një takimi në Azerbajxhan mes ministrave të energjisë të Azerbajxhanit, Bullgarisë, Greqisë, Gjorgjisë, Italisë, Shqipërisë dhe Turqisë. Në takimi ishte i pranishëm edhe zëvendës presidenti i Komisionit Evropian për Energjinë, Maroš Šefčovič. Gazsjellësi Transadriatic Pipeline do të transportojë gazin natyror nga fushat gazmbajtëse të Shah Denizit në Azerbajxhan drejt Evropës, duke kaluar përmes Turqisë, Greqisë, vendit tonë dhe Italisë. Ndërkohë në takim kanë qenë edhe përfaqësues të vendeve të tjera të rajonit, që do të mund të përfitojnë nga ky gazsjellës, si edhe përfaqësues të kompanive kryesore evropiane të shpërndarjes së gazit. Në fakt, ky ka qenë edhe elementi më i rëndësishëm i takimit. Në Baku, dy kompanitë kryesore, Kompania Shtetërore Azere e Naftës dhe e Gazit, e cila ka të drejtën e lejeve të shfrytëzimit të kësaj pasurie nëntoksore, dhe konsorciumi i Shah Denizit, i cili ka marrë lejen e nxjerrjes së gazit natyror, kanë nënshkruar kontratat afatgjata të shitjes me kompaninë zvicerane Axpo dhe atë gjermane E.ON Ruhrgaz. Nënshkrimi i këtyre kontratave ka vullosur gjithë procedurën
për fillimin e punimeve për ndërtimin e gazsjellësit. Në takim, ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri ka bërë të njohur qëndrimin e vendit tonë dhe mbështetjen e fuqishme për realizimin e projektit të gazsjellësit. Gjiknuri ka bërë me dije gjithashtu se qeveria ka miratuar edhe kalimin e pronësisë të tokave shtetërore nga ku kalon tubacioni, duke mundësuar kështu nisjen e fazës së punimeve në terren për ndërtimin e rrugëve të aksesit. Gazsjellësi Transadriatic Pipeline përgjatë territorit turk do të përdorë gazsjellësit ekzistues të Turqisë. Ndërkohë, nga Turqia deri në Itali ai do të ndërtohet krejtësisht i ri. Fondi i përgjithshëm për ndërtimin e tij arrin afër 4 miliard dollar amerikan, ndërkohë që parashikohet që në vendin tonë do të investohet pak më shumë se 1 miliard dollar. Qeminisjen e negociatave për projektin e gazsjellësit, vendi ynë ka përfshirë në projekt edhe ndërtimin e rrjetit shpërndarës të gazit në vend, projekt ky që do të mundësohet përmes përfitimeve nga ky gazsjellës. Efekti i krizës ekonomike në botë është reflektuar negativisht edhe tek dërgesat në valutë e migrantëve shqiptarë. Durrësi është një ndër qytetet e prekura më rënd nga rënja e remitancave, për vetë faktin se numëron një numër mjaft të madh emigrantësh të shpërndar kryesisht në Itali dhe Greqi. Në një kohë që në vitet 2007-2008 remitancat arritën kuotën e më shumë se 1 miliard euro në vit, sot bëhet fjalë vetëm për afro 400 milion euro në vit. Duket se kanë përënduar përgjithmonë kohët ku remitancat ishin injeksioni shpëtimtar i ekonomisë shqiptare. Kriza ekonomike që kanë mbërthyer vendet jugore të eurozonës, territor ky në të cilën janë vendosur shumica dërmuese e emigrantëve shqiptar, është faktori kryesor i rënjes së dërgesave në valutë. Durrësi është një qytet ku ndihet shumë rënje e dërgesave të emigrantëve, për vetë faktin se nga i port u nisën gjatë vitit 91 mirë emigrant shqiptar drejt Italisë. Ekonomia lokale e Durrësit vijon të vuaj valutën e pakët të ardhur nga emigracioni dhe ky fakt konfirmohet lehtë nga çdo njësi tregtare që merret me këmbimin valutor dhe dërgesat e parave nga jashtë. Fuqia blerëse e konsumatorit dursak, një tjetër tregues i remitancave, ka rënje të vazhdueshme, madje edhe gjatë periudhave festive të vitit të ri, Pashkëve apo periudhës korrigusht, kokur emigrantët kthehen masivisht në atë dhe. Statistikat bëjnë me dije se kulmi i remitancave në Shqipëri arriti në vitet 2007, periudhë gjatë së cilës në vend mbërritën mbi 1 miliard dollar amerikan. Shifër kjo e mjaftueshme për të mbuluar deficitin tregtar dhe për të garantuar zhvillim dhe rritje ekonomike. Në vitin 2009 rezulton se niveli i remitancave në Shqipëri ishte 781 milion euro. Pas këtyre viteve, nisi rënja drastike e dërgesave, e cila në vitin 2013 arriti në kuotën e 400 milion eurove. Ndonëse ende nuk janë llogaritur dërgesat e vitit që sapo lam pas, pritshmërit janë të ulta, pasi përkeqësimi i gjendjes ekonomike dhe vështirësitë në tregjet e punës në vendet pritëse nga të cilët burojnë dërgesat e emigrantëve, Italia dhe Greqia kryesisht, vijojnë të pësojnë rënje. Edhe në Kosovë, dërgesat e emigrantëve shqiptarë kanë pësuar rënje, por në nivele më të pakta se sa në Shqipëri. Faktor pozitiv në këtë aspekt mund të jetë trendi i emigrantëve nga Kosova, të cilët kanë emigruar në vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian, si Suedia, Franca, Zvicra, Gjermania apo Belgjika, të cilat e kanë kaluar tangent krizën ekonomike. Në fundjavë, Teuta e Durrësit pret në fushën e blerë të stadiumit Niko Tovana ekipin e Laçit, në një ndeshje që parashikohet të jetë e vështirë. Laçi vjen pas disa rezultateve pozitive, ndërkohë që Teuta e Durrësit nuk e ka nisur mirë këtë pjesë të dytë të Superligës. Dursakëve u duhet patjetër fitoria, pasi janë vetëm pak pikë larg fundit të tabelës, duke rrezikuar kështu edhe rënien nga kategoria. Kundër të gjitha pritshmërive, Teuta i ka bërë një nisje jo shumë pozitive fazës së tretë të këtij kampionati, ku në tre javët e para ka një bilanc negativ, dy humbje dhe një fitore, dhe tre pikë të grumbulluara, me një golavarazh negativ, tre gola të shënuar dhe katër të psuar. Humbja e fundit 0-1 me Elbasanin e ka vështirësuar disi pozitën e Dursakëve në klasifikim, teksa tashmë janë vetëm 7 pikë larg zonës së ftohtë që të shpije një kategori më poshtë. Në këtë javë Teuta do të ketë përballë Laçin, skuadër të cilën e pret në shtëpi. Për Dursakët kjo është një sfidë tepër e vështirë, pasi Laçi ka treguar se mbetet një ekip tepër i fortë edhe jashtë fushës së tij. Mjafton këtu të kujtojmë se vjen pas tre rezultateve pozitive këtë javë, ndaj tre skuadrave që kryesojnë kampionatin. Ka barazuar 1-1 me Laçin në Laç, ka barazuar pa gola në Korçë me Skënderbeun dhe ka fituar 2-1 në Laç ndaj Kuksit kryesues.
Edhe pse Laçi po kalon momente të mira, Teuta do të kërkojë fitoren në këtë përballje si e vetmja alternativë për t'u larguar sa më tepër zonës së ftohtë të renditjes. Skuadrës me shumë gjasa i rikthehet portieri dhe kapiteni Rizvani, i paaktivizuar në dy javët e fundit për shkak dëmtimi. Ndërkohë pjesa tjetër e skuadrës është në dispozicion të trajnerit Begea me përjashtim të portierit Osmani të pezulluar. Ndeshja midis Teutës dhe Laçit do të luhet në stadiumin Nikodovana të shtunën në orën 14. Në xhamin e re të Durrësit, siç njihet ndryshe edhe xhamia pranë sheshit qendror të qytetit, besimtarë të shumtë të fesë islame kanë falur namazin e së premtes. Mjediset e këtij objekti kulti ishin të tej mbushura gjatë mesditës së sotme me besimtarë të gjitha moshave, që në këtë ditë kryen lutjen më të rëndësishme të javës. Për besimtarët musliman, e premtja është një ditë sa e dobishme aq edhe e bekuar një herësi. Besimtarët e shumë të islamit në Durrës kanë falur këtë të premte namazin e gjumas. Kjo është padyshim falja më rëndësishme e javës, e cila i shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin krijuesin ton. Në këtë të premte, besimtarët u njohën me domosdoshmërinë e njeriut për njohjen e Zotit dhe detyrimin që ka njeriu për t'u drejtuar Zotit për çdo hall, problem, a nevojë. Zoti thot në Kur'an: "Faluni dhe binduni vetëm Zotit, dhe përkushtimi dhe përulja të jetë vetëm për atë." Nëse do të ndjejmë se në çdo moment të jetës kemi nevojë për Zotin, atëherë do të shikojmë suksesin, ndihmën dhe mbrojtjen e tij në çdo punë tonë. Për çdo besimtar të denjtë të besimit islam, uni dhe egoizmi janë vese të huaja. Për Zotin, mirësjellja, solidariteti dhe thjeshtësia janë virtyte që duhet i ketë çdo besimtar në të mirë të jetës njerëzore. Për zhvillimin normal të jetës, njeriu ka nevojë për dy lloje gjërash: burimet për mbajtjen dhe ruajtjen e jetës, si dhe për përmbushjen e nevojave materiale të individit e të shoqërisë dhe njohjen e parimeve të sjelljes individuale dhe shoqërore për t'ia mundësuar njerëzimit vetkënaqjen dhe ruajtjen e drejtësisë e të qetësisë. Të dyja këto Zoti i gjithësisë i ka dhënë në mas të plotë. Për t'i kënaqur nevojat materiale të njerëzit, ai i ka dhënë natyrës të gjitha llojet e resurseve dhe i ka lënë në dispozicion të njerëzit. Matësat inteligjent kërkojnë shumë investime, rezultojnë me koste të mëdha dhe janë të manipulueshëm e të dëmshëm për shëndetin. Kështu ka deklaruar sot para medjave drejtuesi e Departamentit të Energjisë dhe Burimeve Natyrore në Partinë Demokratike Zana Guxholli. Ajo ka kërkuar nga kryeministri Edi Rama që para se të shpallë projektin të sqarojë qytetarët e vendit për kostet e mëdha. Për të gjitha këto pikpyetje dhe më e rëndësishmja, nëse parat për matësat inteligjent do të dalin apo jo nga xhepat e shqiptarëve. Pasi rriti çmimin e energjisë me 25%, pasi detyroi 54.000 qytetarë të paguanin fatura abuzive dhe me një kamat për detyrim të shpallur të paligjshëm që në vitin 2011, pasi rifuti faturën famkeqe afër fe, pasi solli errësirën dhe burgun për ata që s'kanë mundësi të paguajnë, pasi nuk mbajti asnjë premtim, papritmas Edi Rama lajmëron një gjëm tjetër: matësat inteligjent. Kështu ka deklaruar sot para medjave nga Selia Blu, drejtuesja Departamentit të Energjisë dhe Burimeve Natyrore në Partinë Demokratike, Zana Guxholli. Ajo ka shprehur shqetësimin e Partisë Demokratike se nga ku do të dalin fondet për prokurimin e këtyre matësave. Guxholli ka shtuar se ajo çfarë i shqetëson qytetarët e vendit është pyetja se 1 milion matësa do të dhurohen apo do të blien nga qeveria. Dhe sigurisht, nëse do të blien, kush do t'i blej, me parate kujt do të blien, apo do të blien ato nga taksat e qytetarve, ka theksuar mëtej drejtuesja Departamentit të Energjisë dhe Burimeve Natyrore në Partinë Demokratike. Qytetarve do të shtohej një barre re, 100 milion euro, nëse këta matësa të mërësisht të shtrejnët me të shpim nga 350 dhe në 600 euro, do të paguen nga taksat e qytetarve, ata do të ashtojnë mëtej faturën tashmë të rritur të energjisë si një haraç i ri që duhet të paguajnë për Edi Ramën, ka deklaruar Guxholli. Njëkohësisht, ajo ka ngritur edhe shqetësimin e ndikimit të këtyre matësave në shëndetin e njerëzve. Guxholli ka sjellë rastet e mëparshme nga vendet e tjera të botës ku ato janë përdorur dhe më pas janë eliminuar. Përveç 500 milion eurove, aq sa parashikohet të jetë fatura e 1 milion matësave inteligjent, duhen edhe investime paraprake për të garantuar stabilitet absolut në të gjithë sistemin, duhet tensioni qëndrueshëm
duhet infrastrukturë komunikuese të dhënash ndërmjet kompanisë furnizuese, matësave dhe konsumatorit. Pra, duhen pa frikë edhe 100 milion euro të tjera investime. Kostet do të vazhdojnë të rriten dhe të gjitha këto do të shkarkohen në xhepin e qytetarëve, ka theksuar Guxholli në deklaratën e saj. Pra, përpara se të shpallë me heroizëm projektin, Edi Rama do të sqaroj qytetarët e vendit për kostet e mëdha për të gjithë këto pikpyetje dhe më rëndësishmja nëse parat për matësat inteligjent do të dalin nga xhepet e shqiptarëve, ka thënë në fund të deklaratës përfaqësuese e Partisë Demokratike Zana Guxholli. Deputeti Partisë Demokratike për qarkun e Dibrës, Roland Keta, e ka quajtur cënim të autonomisë vendore vendimin e qeverisë për t'u marrë burimet të ardhurave njësive të qeverisjes vendore. Njëkohësisht me buxhetin e këtij viti, qeveria ka ulur ndjeshëm edhe transfertën e pakushtëzuar, duke bërë që bashkitë dhe komunat të mos jenë në gjendje që të shlyejnë as pagat e administratës. Sipas deputetit Keta, qeveria është duke rritur nivelin e centralizimit të kompetencave, kur në të vërtet duhet të bëj krejtë të kundërtën. Situata e krijuar në njësitë vendore në rrethin e Matit, por edhe më gjërë, sipas deputetit të qarkut Dibër Roland Keta, ka ardhur si pasojë e ndërhyrjes së qeverisë në autonominë vendore. Me heqjen e taksës së biznesit të vogël sipas Ketës, qeveria ndikoi direkt në uljen e të ardhurave për të gjitha njësitë vendore. Pushteti vendor është në krizë, jo vetëm në qarkun e Dibrës, por në gjithë Shqipërinë. Pse është në krizë? Kjo krizë filloi që centralizimi që në vitin 2014 ku pushteti qendror, qeveria Rama, ndërhyri në autonominë vendore, duke hequr taksën e biznesit vogël. Pra ndërhyri direkt në politikat e menaxhimit financiar të pushtetit vendor, për çfarë ndodhi në janar të 2015. Nëpërmjet udhëzimeve dhe urrave nga qeveria, ka ndërhyrë në transfer, duke ulur transfertën e pakushtëzuar komunave dhe konkretisht, jo vetëm komunat e qarkut Dibër, por gjithë komunat e Shqipërisë, duke i kthyer komunat vetëm për të marrë pagat. Edhe fondin e pagave nuk e kanë të mjaftueshëm. Gjithashtu Keta tha se qeveria ka ndërhyrë edhe tek transferta e pakushtëzuar duke u dhënë njësive vendore rreth 29% më pak se një vit më parë. Kjo ka bërë që sipas Ketës këtë vit njësitë vendore të mos kenë mundësinë e kryerjes së shërbimeve publike. Kanë arritur të ulin transfertën e pakushtëzuar në komunat e rrethit Buqizës, të rrethit Matit, të Peshkopisë deri në 40 deri në 50% të transfertës pra kushtetur, pra ndërhyri në dhjetor të 2014, por edhe në janar të 2015. Aktualisht, gjithë njësitë vendore në komuna nuk kanë fonde për të kryer shërbime. Nga ana tjetër, deputeti Roland Keta thotë se me këtë ndërhyrje të bëra nga qeveria, kjo e fundit ka shkelur ligjin e qeverisjes vendore. Në ligjin e qeverisjes vendore është shkruar në momentin që Këshilli Bashkiak, Këshillat e njësive vendore, miratojnë buxhetin, nuk ka të drejtë pushteti qendror të ndërhyjë në financat të ardhurat e njësive vendore. Kjo ka sjell pasojën që aktualisht ato janë inekzistente. Është miratuar karta e autonomisë vendore në nëntor të vitit 1999, kur është ratifikuar nga Parlamenti Shqiptar, është ratifikuar nga 47 vendet të Bashkimit Evropian. Është kjo kartë që siguron autonominë vendore. Ne do të vijojmë të qëndrojmë me materialet e sjellën nga televizioni i Matit. Xhamat e dritareve të shkollës së fshatit Urak në komunën e Rukajt prej muajsh janë të thyer dhe askush nuk ka marrë mundin për t'i riparuar ato. Mësuesit dhe nxënësit e kanë ngritur këtë problem pranë pushtetit vendor, por përveç premtimeve asgjë tjetër nuk është bërë. Në kushtet e motit të ftohtë, zhvillimi i procesit mësimor është bërë gati i pamundur. Rreth një muaj më parë, Mat Televizion ngriti shqetësimin e prindërve të nxënësve të shkollës nënveçare në fshatin Urak të komunës Rukaj për xhamat e thyer të shkollës. Ndërkohë, sipas drejtuesve të kësaj shkolle, xhamat ishin thyer gjatë pushimeve dimërore dhe se situata ishte bërë e ditur edhe pushtetit vendor. Për këtë, drejtues të komunës Rukaj u shprehen se do të ndërhynin sa më parë për zëvendësimin e xhamave të thyer,
në mënyrë që klasat i riktheheshin normalitetit. Por edhe pse ka kaluar një muaj nga ngritja e këtij shqetësimi në mat televizion, xhamat vazhdojnë të jenë të thyer. Burime nga stafi pedagogjik i kësaj shkolle bëjnë të ditur për mat televizion se nuk është zëvendësuar asnjë xham i thyer. Sipas këtyre burimeve, komuna Rukaj nuk i ka marrë masat e duhura për zëvendësimin e xhamave e përpasojnë nxënësit nëpër klasa vazhdojnë të bëjnë mësim në kushte jo normale, kundrejt këtyre temperaturave të ulta që kanë ngërthyer vendin. Kalojmë tani në Gjirokastër me problemet me të cilat përballen banorët e fshatit Xhulat. Rreshtjet e rëna para pakohësh shkaktuan fryrjen e përrejme duke sjellë në disa vende edhe rreshtjen e dherave. Kjo rezultoi në bllokimin e rrugës dhe izolimin e plotë të fshatit. Ndërkohë tani pavarësisht se moti është përmirësuar, asnjë ndërhyrje nuk është bërë për rehabilitimin e rrugës dhe normalizimin e qarkullimit në drejtim të zonës malore të Xhulatit. Edhe pse në vëmendjen e mediave në ditët e fundit, në veshin e qeverisë lokale duke të çdo kërkesë kur bëhet fjalë për kujdes qytetar, bie në vesh të shurtët. Fshati Xhulat vijon ende të jetë izoluar dhe pas një lidhje me pjesën tjetër prej ditës të tëra, duke mos marrë asnjë lloj reflektimi qoftë nga komuna e cila mbulon në këtë shërbim ndaj këtij komuniteti, qoftë nga firma kontratore për të bërë të mundur zhbllokimin e rrugës së këtij fshati. Një tjetër problem madhor në dukje ditët e fundit, pas përmbytjes nga ujrat e lumenjve apo prerjeve në rrugë, me tërheqjen e tyre, ajo që vëmëre dhe që të vret syrin janë bidonat dhe qeset plastike të shpërndara gjithandej. Këto mbetje të hedhura në mënyrë të papërgjeshme nga ana e qytetarëve, sidomos sistemimi i tyre nga ana e instancave përkatëse, bëjnë që ambienti të bëhet e hetindotur dhe problematik, duke krijuar një panoramë të shëmtuar dhe aspak të këndshme për çdo kënd që do të vizitonte këto zona. Inspektorët e mbrojtjes së mjedisit, edhe pse e kanë mjaft të qartë dhe e shohin përdit këtë realitet, duket se nuk u bën përshtypje përderisa nuk kanë marrë asnjë mas disiplinore e ndëshkuese ndaj çdo kujt që ndot ambientin në mënyrë të tillë, qoftë ky një biznes apo qytetar. E njëta situatë paraqitet jo vetëm në zonat urbane, por dhe në ato rurale, të cilat nuk e ndjejnë pikën e përgjegjësisë në hedhjen e meturinave. Ju bëjmë apel të gjithë qytetarëve të ndërgjegjësohen dhe të tregojnë një kujdes të veçantë në hedhjen apo grumbullimin e meturinave. Veç të tjerash, nuk duhet harruar se qyteti i Gjirokastrës po i afrohet Sina e Pranverës dhe bashkë me të fillon edhe sezoni turistik. Kështu që duhet përgjegjësi e çdo individi në paraqitjen sa më të mirë dhe relaksuese të imazhit të qytetit. Kosova duket se ka hyrë tashmë në një tjetër krizë politike, pas shkarkimit të ministrit për kthim dhe komunitete Aleksandar Jablanović, të gjithë ministrat dhe deputetët serb kanë njoftuar braktisjen e institucioneve. Kryeministri Isa Mustafa ka pranuar gjendjen e vështirë të krijuar, por gjithsesi është prehur optimist se situata do të tejkalohet dhe përfaqësuesit serb do t'i kthehen institucioneve. Qeveria e Kosovës, pas largimit të ministrit për kthim dhe komunitete, Aleksandar Jablanović, është përfshirë nga një krizë e re. Në shenjë solidariteti, qeverinë e kanë braktisur edhe dy anëtarët e tjerë të listës serbe. Në mbledhjen e qeverisë, nuk ishin të pranishëm as zëvendëskryeministri Branimir Stanojević dhe as ministri i pushtetit vendor Lubomir Marić. Ndonë se këta nuk kanë dhënë dorëheqjen, braktisja e mbledhjes e ka futur qeverinë në krizë, pasi në rast se partia serbe heq dorë nga qeveria, situata përkeqësohet në mënyrë të pakthyeshme. Megjithatë, kryeministri Isa Mustafa është shprehur i bindur se ministrat serb do t'i kthehen punës në qeveri. Njëkohësisht, lista serbe ka braktisur edhe kuvendin. Deputetët e saj kanë shprehur kundërshtimin e tyre me vendimin e kryeministrit Isa Mustafa për shkarkimin e ministrit Jablanović. Pak ditë më parë, Prishtina u përfshi nga protestat të cilat kërkonin largimin e Jablanovićit nga qeveria, pasi ai kishte ofenduar popullsinë shqiptare të Gjakovës. Aleksandar Jablanović është dhe kryetari i listës serbe, i cili sipas medjave në Kosovë ka vendosur që derisa përfaqësuesit e palës shqiptare nuk gjejnë zgjidhje për situatën aktuale, përfaqësuesit serb në qeveri, deputetët serb dhe kryetarët e komunave serbe ta ndërpresin komunikimin me qeverinë në Prishtinë. Por kryeministri Mustafa ka bërë të ditur se ai së shpejti do takohet me Aleksandar Jablanović për të zhbllokuar situatën e krijuar. Teksa gjendeni në Bruksel, Mustafa ka thënë se çështja është diskutuar pak edhe me kryeministrin serb Aleksandar Vučić dhe kjo pritet të çojë në rikthimin e serbëve në qeverinë e Kosovës. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni i rajonit të Puljas në Itali. Rastet e neglizhencës në mjekim në Itali nuk janë të pakta.
Numri i padive civile që kërkojnë ndëm shpërblim për pakujdesi të tilla nga mjekët arrin afro 30.000, por problematike mbetet mënyra se si sistemi i drejtësisë trajton kërkesat të tilla, duke i zvaritur ato për vite e vite me radhë. Kjo ka sjell edhe një lloj amullie nga vetë shërbimi shëndetësor i cili nuk reagon për të përmirësuar standardet e kontrollit dhe të cilësisë. Në të gjithë Italinë, numri i padive që kërkojnë dëmshpërblim për rastet e mjekimit të gabuar është mbi 30.000. Pavarësisht se vetë autoritetet janë të bindura se një pjesë e këtyre kërkesave janë abuzive, numri i lartë i tyre dëshmon se mjekimi i gabuar, qoftë nga pakujdesia apo edhe nga neglizhenca, është i pranishëm në spitalet italiane. Ndërkohë, gati gjysma e këtyre kërkesave është ngritur kundër qendrave spitalore të jugut të Italisë. Vetëm gjatë 4 muajve të fundit janë regjistruar edhe 400 raste të reja. Ky realitet ka sjell organizimin e një takimi në mjediset e Universitetit të Barit mes drejtuesve rajonal të shëndetit publik, juristëve dhe përfaqësuesve të gjykatave. Mjafër padive civile të ngritura kanë vite e vite që nuk janë mbyllur, duke sjell si zvarritje në dhënien e drejtësisë, ashtu edhe paknajsi mes njerëzve, të cilëve u janë bërë pa drejtësi, duke psuar edhe dëme të pariparueshme. Elementi më i rëndësishëm në këtë realitet është përgjigje e shpejtë dhe e qartë nga gjykatat, gjë që pritet të sjellë edhe reagimin e sistemit shëndetësor. Vetë mjekët e pranojnë që sistemi ka probleme dhe nevojitet vendosja e standardeve më të mira të sigurisë dhe kontrollit të cilësisë. Por mënyra se si reagojnë gjykatat, duke mos dhënë vendimet për paditë ngritura, ka futur në ambulli institucionet e shëndetit publik, të cilat nuk shohin nevojën e ndërmarrjes së ndryshimeve. Veçanërisht në rajonin e Puljes, ku numri i padive të tilla është i lartë, juristët dhe shoqëria civile janë të mendimit se nëse gjykatat janë më të rrepta në dënimin e qendrave spitalore, i gjithë sistemi do të nxitet për të ndryshuar dhe për të eliminuar rastet e mjekimit të gabuar, duke sjellë kështu shërbim më të mirë për pacientët. Ka mjaftuar një fjalë e kancelares gjermane Angela Merkel dhe gjithë Evropa ka marrë frymëlirisht. Tani Greqia do të ketë mundësi të fillojë negociatat për të rishikuar formulën e shlyerjes së borxhit. Kryeministri i ri grek Alexis Tsipras e kishte bërë të ditur se Athina nuk do të respektonte marrëveshjet e arritura, marrëveshje të cilat konsideroheshin si shumë të rrepta. Por kancelaria Merkel teksa ka thënë se solidariteti mes vendeve të Bashkimit Evropian mbetet shumë i rëndësishëm, duket se ka hapur dritën jeshile për bisedimet e reja. Pas dështimit të bisedimeve të para mes Greqisë dhe zyrtarëve të Bashkimit Evropian, në fund të tunelit është shfaqur drita. Gjatë një takimi jo formal të liderëve të Unionit, kancelaria gjermane Angela Merkel është takuar me kryeministin grek Alexis Tsipras, duke thënë më pas se solidariteti mes vendeve të Bashkimit Evropian është më i rëndësishëm se gjithçka. Në këtë mënyrë kryeministri grek ka marrë dritën jeshile për rishikimin e marrëveshjes për shlyerjen e borxhit, ndonë se një gjë e tillë nuk do të jetë edhe aq e thjeshtë. Pak ditë më parë Athina përmes një rezolute në parlament e bëri të qartë qëndrimin e saj kundër marrëveshjes aktuale për financimin e ekonomisë së vendit, marrëveshje e cila përcakton masa shumë të rrepta për shlyerjen e borxhit të akumuluar nga Greqia. Megjithatë, pavarësisht kundërshtimit të Athinës, zyrtarët e Bashkimit Evropian nuk janë lëkundur nga vendimi i tyre që Athina duhet të respektojë marrëveshjet e arritura. Në rast të kundërt, Greqia nuk do të kreditohet, duke sjell falimentimin e plotë të saj. Por, me sa duket, këmbgulja e kryeministrit Tsipras dhe deklaratat e tij se Greqia është e gatshme të kërkojë burime të reja financimi në Kinë dhe në Shtetet e Bashkuara kanë sjell një lloj rishikimi të pozicionit nga Bashkimi Evropian. Vendi që kundërshtonte më fort ndryshimin e pozicionit ishte Gjermania, dhe ndryshimi i pozicionit erdhi pikërisht nga ky vend. Një fjalë e kancelares Merkel dhe gjithë pesimizmi u kthye në optimizëm. Athina do të vijojë bisedimet me zyrtarët e Komisionit Evropian, por tashmë presidenti Jean-Claude Juncker ka deklaruar se ai ka besim në arritjen e një kompromisi. Edicioni informativ në radio televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoni dhe faqes sonë internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Të nderuar të rishikues, deri në edicionin e ardhshëm, bashkë mirupafshim.